Gjatë raportimit vjetor për veprimtarinë e Bankës së Shqipërisë për gjatë vitit 2010, guvernatori Ardian Fullani bëri thirrje për një thellim të strukturave dhe reformave ekonomike, si dhe orientimin e ekonomisë drejt eksportit. Guvernatori Bankës Qendrore deklaroi gjithashtu se është shumë i nevojshëm edhe një konsolidim më i madh makroekonomik, si dhe ruajtja e stabilitetit financiar. Nevojën për vazhdimin dhe thellimin e reformave strukturore si parakusht për një rritje të qëndrueshme dhe afatgjatë të ekonomisë shqiptare. Së pari, agenda e re e reformave strukturore duhet synoj krijimin e kushteve për një rritje më të balancuar dhe më të qëndrueshme në produksionin afatgjatë. Orientimi më i madh i ekonomisë shqiptare drejt eksportit, si dhe rritjen përgjësi e konkurrueshmërisë së produkteve tona në tregjet huaje të brendshme, diktojnë nevojën për vazhdimin e reformave strukturore në nivel makro dhe mikroekonomik. Së dyti, konsolidimi i stabilitetit makroekonomik kërkon një punë më të madhe në të ardhmen. Ndër të tjera, guvernatori Fullani deklaroi se ky institucion ka arritur që të mbajë brenda objektivit inflacionin për gjatë vitit 2010. Ndërsa përsa i përket aktivitetit bankar në Shqipëri, Fullani u shpreh se situata është pozitive, pavarësisht se pranoi që ka patur një rritje të kredive të KQ-ja.